Allah po t'i kum jep këto begati, këto t'i kum jep, hala tu i ngrënë kom zhakt. Ti dush iktahemel akabe. Çka është akabe? Mësyja akabes. Akabe është rrugë e ngushtë. Kodrat kur bashkohen, ngushton rruga, kupton. E mas asaj është gjana, kupton. Që kjo rrugë e ngushtë, kur të ngushtohet situata, kur ngushtohet jeta, mos u ul me vajtu e me kajt, të kum kallzu që jeta ka vështirësi, po iktahim, mësyja vështirësive, mësyja problemeve, mësyja sfidave, me mjete që t'i kum jep besimit në Allahun xhelle duke shpresuar, se Allahu të bën rrugëdalje, Allahu s'përblen, kupton. Që kjo është qasja e duhur, jo lodhja, jo me vajtu, me nejt me, me kajt, valla s'kem, valla po na ngucin, po na bujnë, e në çka tash, kupton? E çka tash, a t'kum kallzu që ka me të shajt, a t'kum thonë, a t'kum thonë që ka me të nguc, a t'kum thonë, a t'kum thonë që s'ki me pas, a t'kum thonë, çka po don mo, befasi s'ka, mjete e ki, rrugën e ki, premtimin e ki, pse kaq i lodht, pse kaq i lodht, pse kaq i hamendur, pse kaq i rezervuar, pse? Fela iktahem.